Shpenzimet ushtarake botërore u rritën për të 9-in vit radhazi, duke arritur një total prej 2.4 trilion dollar në vitin 2023. Rritja prej 6.8% gjatë këtij viti ishte rritja më e madhe që nga viti 2009 dhe mund t'i atribuohet kryesisht luftarve të vazhdueshme në Ukrainë dhe për shkallëzimin e tensioneve gjeopolitike nazi dhe në lindjen e mesme. Por si paraqiten shpenzimet ushtarake për vendet e lindjes së mesme? Scanintel, pas analizës së të dhënave të publikuara nga Institutin Ndërkombëtar i Kërkimeve të Paqes në Stockholm, konstatoi se shpenzimet totale ushtarake të vendeve të lindjes së mesme u vlerësuan në 200 miliard dollar në vitin 2023. Mesatarisht këto shtete kishin peshën më të lartë të shpenzimeve ushtarake gjatë këtij viti me 4.2% të GDP-s, të ndjekur nga shtetet në Europë me 2.8% dhe Azia me 1.9%. Krahasuar me vitin 2022, shpenzimet ushtarake totale të vendeve të lindjes së mesme u rritën me 9%, e cila konsiderohet si rritja më e madhe në dekadën e fundit. Kjo rritje atribuohet kryesisht tre shpenzuesve më të mëdhenj ushtarak si Arabia Saudite, Izraeli dhe Turqia. Konkretisht, Arabia Saudite shpenzoi 7.1% të GDP-së së saj dhe 75.8 miliard dollar për mbrojtjen, e cila përbën 3.1% të shpenzimeve ushtarake botërore. Nga ana tjetër, shpenzimet ushtarake të Izraelit u rritën me 24%, duke arritur në vlerën e 27.5 miliard dollarëve në vitin 2023, që përbëjnë 5.3% të prodhimit të brendshëm bruto të këtij vendi. Rritja e shpenzimeve u nxit kryesisht gjatë sulmit të Hamasit drejt Izraelit në tetor të vitit 2023. Sipas shifrave, rezulton se edhe në terma mujor Izraeli ka patur një rritje të ndjeshme të shpenzimeve ushtarake që nga fillimi i luftës në Gaza, ku vetëm në 2 muaj tetor dhe dhjetor pati një rritje prej 2.9 miliard dollarësh. Këto shpenzime ushtarake të kryera nga Izraeli përbëjnë 1.1% të shpenzimeve globale. Ndërkohë Irani ishte shpenzuesi i katërt më i madh ushtarak në lindjen e mesme gjatë vitit që lan pas. Ky shtet brenda vitit i rriti shpenzimet ushtarake me 0.6%, duke arritur vlerën e 10.3 miliard dollar. Nëse analizojmë historikun e të dhënave që nga viti 2014, shifrat tregojnë se në vitin 2023 të gjitha vendet e lindjes së mesme kanë rritur investimet e tyre në mbrojtje me përjashtim të Kuvajtit. Konkretisht gjatë këtij viti Kuvajti shpenzoi 7.8 miliard dollar ose 8.8% më pak se në vitin 2022, po 14% më shumë se në vitin 2014. Këto shpenzime përbëjnë 4.9% të GDP-së së vendit. Ndërkohë paraqiten me rritje dhe shpenzimet ushtarake të kryera nga Omani. Në vitin 2023, Omani shpenzoi 5.9 miliard dollar.